Përcaktimi i kalendarit të punimeve për 5 javët në vijim për Kuvendin e Shqipërisë në konferencën e kryetarëve është zhvilluar mes debatesh dhe kundërshtive nga grupet parlamentare. Në konferencë, kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Tauland Balla, i është drejtuar grupit të Partisë Demokratike duke i bërë të qartë se nëse tërhiqen nga komisionet të posaçme për zgjedhorën dhe territorialen, Partia Socialiste do të jetë e detyruar të vijojë punën vetëm për hartimin e reformave të reja. Kreu i Partisë Demokratike, Sali Berisha, në një deklaratë për mediat i është përgjigjur kësaj deklarate të Ballës duke theksuar se përgjigjen do ta marrë nga shqiptarët në 24 janar, ditën e protestës. Përgjigje përveç asaj që do japin shqiptarët me 24 janar taos famshëm të krimit dhe Edi Rams. Ata kanë aneksuar parlamentin dhe qytetarë shqiptar do të thonë fjalën e tyre. Kjo është përgjigja ime për te. Kujtojmë se grupi i Partisë Demokratike është tërhequr nga komisionet përkatëse në shenjë revolte pas zgjedhjes së padrejtë sipas tyre të avokatit të popullit. Deputetja e Partisë Demokratike Ina Zhupa i është përgjigjur Ballës lidhur me kohën e tepërt parlamentare që opozita ka marrë gjatë sezionit të kaluar. Zhupa thotë se Rama i përdor të vetët si kartona për të miratuar ligje dhe se këtë e ka ndaluar të përfshihen në diskutime. Ndërkohë, nga ana tjetër, deputeti i Partisë së Lirisë, Tedi Blushi, kërkoi në mbledhjen e konferencës së kryetarëve që sesioni i ri parlamentar të nisë me shqyrtimin e kërkesës së SPAK për të hequr imunitetin e Belinda Ballukut. Kujtojmë se në lidhje me imunitetin e Ballukut në 22 janar do të zhvillohet seanca në kushtetuese.